Ende pa e marrë zyrtarisht e me fuqi të plot detyrën e presidentes, Vjosa Osmani kishte aktivizuar fshesën e shkarkimeve në institucionin që drejton. Më 15 dhjetor 2020, përmes një vendimi të nxjerrur, kishte larguar Driton Gashin nga detyra e sekretarit në presidencë. 24 orë më vonë, aty emëronte ushtrues detyre Fehmi Mehmetin. Nga ajo ditë e deri sot, Mehmeti gjendet aty, si ushtrues detyre i pozitës numër 2 për nga rëndësia në presidencë. Zyrtarisht e me dokument, presidenca dhe personi në krye të saj, Vjosa Osmani, përmes këtij veprimi kanë shkelur ligjin. Sipas një vendimi obligativ të nxjerrur nga Këshilli i Pavarur Mbikëqyrës për Shërbimin Civil, Fehmi Mehmeti ushtron kundërligjshëm detyrën e sekretarit në presidencë që nga shtatori i vitit që shkoi. Pavarësisht profesionit si juriste, Vjosa Osmani u bë pjesë e kësaj shkeljeje për brenda institucionit të saj. Ligji për presidentin e Republikës specifikon qartë se kryetari i shtetit ka përgjegjësinë kryesore të zgjedhjes së sekretarit të ri, sipas procedurave të ligjit për shërbimin civil. Presidenti i Republikës cakton një komision përgjedhës, i cili i propozon presidentit kandidatët e mundshëm për pozitën e sekretarit. Presidenti emëron sekretarin nga lista e propozuar nga komisioni përgjedhës. Por kjo nuk ndodhi dhe arsyet nuk dihen. Për pasojë nisën të anuloheshin edhe konkurset e nxjerrura nga sekretari. Nga se siç u konstatua që nga shtatori i vitit të kaluar, ai ushtron kundërligjshëm këtë pozitë. E nga ajo periudhë, çdo vendim i tij është i paligjshëm dhe i pavlefshëm. Duke mbajtur një pozicion ku duhet të jetë gardiani e ligjit dhe kushtetutës, presidentja e shkel ligjin, një akt që rënon themelet e besimit në institucione. Dhe atëherë kur ajo që duhet ta mbrojë ligjin bëhet shembulli më i qartë i shkeljes së tij, problemi nuk është më në administratë, por në vetë kupolën e shtetit.